një tjetër të ujtë. Kush e ti çfarë mban në thellësin tënde të frikshme, sa historia mbytur në ty. Zjarri të erdhi hakut, nga gurt e kishave zbehet shtëpi. Kot mundohen arkeologet, qytet i vjetër, qytet i ri. Kush do ta ketë atë fat të vije prap këtu pari, ndoshta një tjetër të ut e veshur si nuse, me pëlhur të punuar në të zjahari. Ne jemi këtu. Legenda thot se në shas mund të ketë edhar. Pse val jo kur shasi kishte monedhën e vetë. Erdhen të gërmojnë, moren gjithë shka gjetën. Shkuan ashtu si erdhen, por se moren do të vërtetën. Atyre që vinë natën, pa i parë askush, u themi, se ne jemi këtu ka herë, shumë, shumë para jush. Dhe një të shkur të fare, nga bira në gur, mur, shikoj me një sy, ende qëndron në këmbë e shenjta shenëmëri. Faleminderit.